spune Emi Dașme. Să nu cozeaba să zăpânești. Paș pista me unës tot mui me vaj, do t'na qëtë me lash, a do t'i bojnë plash. Nuk përra e be, ale, pëse s'pe përra? Këshie kemi pas i kena besu. Këshie kam pas i kam besu. Se si besu ishe dhe ti? Jebe, gjegëm ka me që se ne patëm kallë që pe shka. I me men këtë fala. Po! Pidu, ku e zora. Që të rele? Përvarim rama. Kërtara si kësh filtrë të laj, pëtalic. A ne është në këtë orë i lidhë, ata është së pëtimi zginjën. Që zhëna njeri lidhë, dhe më shpeti që që ka lidhë dorë të vetë. Po, më pëtimi për së pëmëj, se ta është gjithë lënë ta. Qënë e pëtala kësh ka është dhe qënë e mirë. E, kryetar, be. Unë të qmoj shumë sepse jemi të zeq dhe je njeri shumë i gjimerët. Sët me ngjesin e Lulmir u zbardh me dy klisma, sepse veprimtori i një doshër Alio zbatoi urdhën e kryetorit të legjendor Aqif Reqoni.